Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Analleshi është një nga vajzat më të komentuara në botën e showbizit, pasi mori pjesë në emisionin Perputhen. Edhe pse ka disa muaj që është larguar nga emisioni, Ana është në qendër të mediave roz edhe për sa I përket lidhjes private. Së fundmi është raportuar se ajo I ka dhënë fund lidhjes së saj me ish konkurentin e Perputhen Arsimin. Mirpo, ajo çka vihet të re se ka ndryshuar te Ana, është dhe profili I saj në Instagram. Edhe pse të gjithë kemi njohur me emrin Analleshi, e vërteta nuk është kështu. Në profilin e saj morëm vesh se Ana në të vërtetë ka emrin Diana, gjë e cila e ka shokuar jo pak ndjekësit e saj.